Gjatë 7 zani së parë, femrave u sillen në mendje qindra pyetje dhe pa dyshem ka nevoj për shumë këshilla. Është pikrisht kjo punë më tepër që bëhet çdo ditë nga mamit në qendrën për mirëqenjen e gruas në Prishtinë. Ato krijojnë afërsi me 7 zënat, nënat e gjithashtu me fëmijët e përsa lindur. Këtë profesion e ka zgjedhur edhe Selvie Goashi Buçaj. Unë si mami punoj prej vitit 2003 në qendrën për mirëqenjen e gruas. Profesionin e mamis e kam zgjedhur sepse që nga mosha rinore e kam adhuruar. Duke marrë informacione për mjeteve të informimit, duke lexuar libra dhe duke lexuar revista, kam parë se mamia ishte gjithherë përkrase, këshilluse, edukatore, por mbi gjitha ishte mike dhe shoqe për femrën. Dhe kjo më ka nxitur që të zgjedhi këtë profesion, ku dhe sot e punoj me kënaqësi dhe me vullnet të madh. Si mami që nga vitin 1983 punon edhe zonja Alumnie Trepça, punë kjo që e ka sfiduar mjaft. Gjatë luftës, në vështri e kam fjallën, unë dhe kolegët e mija të spitalit tonë, na qëtën për punave, mbetëm në shtëpi, të gjitha kemi kontribuar në kushte shumë të vështira, ku shembol kemi qenë në përfshatra, i kemi lanë familjen, kemi kontribu, ka ndodhë rasti, kemi kry lindjet normale, përveç që nuk ishte instrumente në atë ko, doza, me dy parë doza i kam kry lindjet, por asë mjetet për lindje nuk i kishim, i shtrejshim në tokë pacientin, i lindshim, nëse ka qenë në mramje, nuk guzojshim dritën me dhez, e që të qenë një qebe, apo një qarëshat, edhe e kemi lindë pacientin. Gjitha gratë nuk kanë tokë në përboma, e përdorin shtratin e vetë. Këshilla nga mamit bëhen edhe në ÇKUK, në repartin e ginekologjisë. Mande i rotullimi. Ligjeratat grave të shtrime në klinikën tonë i majmë dy e mjaftë, gjithë të martë edhe gjithë të ajte. Koha nuk është shumë fikse të caktume, se në bëhatë kur kryen punët me pacientën, pacientët e dedikume që e thire për ligjeratë, po dy e mjaftë marën bi dy vjetë. Dikon mujtë rrëth 100 grave marën në këshërime për bashkëpunime në lindje, për metodat letësuse në lindje edhe për këshërime bi të ushqyrit me qi. I ki gjdo 15 minuta, ato vinë gjdo 10 minuta. Jo me një ku kontrolu. Gjëtëmon i përsin dhe vinë të juja. Mamin të salës lindjes dhe mamin të reportit paranatalit i majnë ligjëratat për përgatitjet. Mamin të reportit e informojnë grunë që ka duhet me pas me vetin në salën e lindjes për qantën, për bebën, gjanat e të mëzëshme që i duhet për bebe në lindje për te, kurse mamit e salës lindjes i edukojnë nanat për metodat letësuse në salën e lindjes dhe për bashkëpunimin në lindje. Pjesën e gjelanës e bajt regullisht unë, si trajnere ndërkëmtare për gjelanje. Ndërsa është pikrisht shoqata e mamive, ku ato së bashku organizohen për ngjarje e të drejtat e tyre. Shoqata e mamive të Kosovës është themeluar që nga viti 2002. Qëllimi i shoqatës është për të bërë promovimin, avancimin dhe mbrojtjen e të drejtave të mamive në Kosovë. Shoqata e mamive të Kosovës ka filluar organizimin e simpoziumit ndërkombëtar Dita e Mamive, që do mbahet në maj të 2017-s. Jemi në bashkëpunim me organizatën për arsim shkencë dhe shëndetësi, po ashtu jemi në, siç po shihet mbrapa, jemi duke bërë përfilimin e projektit të arshëm të javës së shoqërisë me gjithë, cili do të mbahet në gusht të 2017-s, ku mamiat e gjithë Kosovës janë duke bërë strategjin për të arritur që në atë javë të ushqyerjes me gjithë të dhënë mesazh sa më të mirë për nanat dhe gjithë familjet e tyre. Kur është java e gjinonjes? Me vizitu dhe në rani këshillu, në
Deri më tani në shoqatën e mamive janë antarësuar mbi 300 mami, duke përfshirë edhe mamit të cilat nuk punojnë, të cilat kanë përfunduar shkollimin për mami, po ashtu ne mbajmë takime thuajse çdo muaj ku mamiat, studentet e reja i dhajnë ide të ndryshme, propozime për të arritur që shoqata e mamis të ngritet sa më shumë dhe të ketë kapacitete sa më të mëdha. Ky profesion po zgjidhet çdo vet nga shumë të rinj. Qysh prej familjisë e kom pas ëndër me veshma në tillin e bardhë, po ende nuk e kom ditë çfarë drejtimi me vendos, kështu që me përfundimin e shkollës mesme, kom vendos me vazhdu me drejtimin e mamis. Arsyeja pse më ka pëlqyer ky drejtim ka qenë se gjithmonë kom dashur me qenë afër grave, sidomos tek ne që ka qenë pak e vështirë me pas komunikim me gratë, me ditë nevojat e tyne, ankesat të cilat i kanë, kështu që ky profesion kom menduar që më ndihmon, që me qenë sa më afër grave dhe me ju ofru ndihmën apo me i plotësu nevojat apo kërkesat e tyre.